roli servis në administrimin në Shqipëri ka pas evidenca. Do të thonë që nga Ahmedzogu deri më sot, ndikimi i servis, që është normal, ka qenë përpjekja për të pas influencë gjeopolitike. Dhe me sukseset të ndryshme, ky rol është hetuar. Dhe ky rol, ndonëse me amplitudat të ndryshme dhe jo gjithherë si pjesë të një ideologjie, dhe më thonë nuk kemi një kontinuitet thush që nga Nikola Pashiqi dhe Ahmedzogu e deri më sot, kemi një vij të ndërlidhjes me Serbisë dhe Shqipërisë. Jo, kemi përpjekje të Serbisë për të shfrytzuar mos përfundimin e konfliktit me Kosovën, që të influencojnë në format të ndryshme, apo që të josh edhe të përdorë në format të ndryshme influencën politike të Shqipërisë në region. Më thonë, në një moment më thua gjatë qartësimit tënë, i cili është normal. Do më thonë, është normal që Serbia ta tentoj këtë. Kam përshtypjen që përgjatë karierës edhe përgjatë punës tënde, veprës, se është vepër për sa kohë që është dhe e shkruar dhe aktive dhe vepruar, rehatia me cilën ti e thua të keqen dhe të mirën, në qasjen time, mund t'jetë bërë një nga arsyet se përse amatorizmi me të cilin i shikojnë figurat, mendimet dhe analizat në hapsirën shqiptare në Shqipëria apo në Kosovë, me njëherë e bën një intelektual pre e të gjitha llojeve të kritikave të tipit bashkëpunëtor me Serbinë, bashkëpunëtor me spionazhin, nuk di ndonjë në historinë tonë, ndonjë figurë me rëndësi që ti ketë shpëtuar goditje si tradhtar, si i shitur, nuk di asnjë majtas, djathas, në qendër etj etj. Të ka ndodhur dhe ty. Kanë përmendur disa momente në të cilat ndërsa Rugova nuk pranonte për shembull hyrjen në zgjedhje në Thenjishin, dikush bën analizë që Veton Surroi ishte për hyrjen në zgjedhje të shqiptarëve nën Serbi në 91-shin. A duhet thën diçka për qasjen e njeriut i cili është negociator, apo do të përfitoj maksimalisht nga momenti politik dhe geopolitik dhe ati njeriut i cili është i shitur realisht? Si duhet shqiptarët ta kuptojnë politikisht një individ? Pse? E bëra të gjatë këtë, për një arsye dhe do ma lejosh dhe pak sekonda, sepse ne harrojmë çfarë asetesh kemi në vendet tona. Dhe për mua, kriza më e madhe shqiptare është mungesa e bashkëpunimit mes intelektualve të cilët mendojnë ndryshe, por nuk ka pse të shkojnë në kundërshti. Pra ne kemi shkuar, prandaj nisat në fillim ndryshe. Ne ndryshe e quajmë kundërt, e ndryshmja nuk është e kundërt, është alternativë. Dhe kjo lloj qasje që bëhemi armiq me njëri tjetrin sepse nuk mendojmë njësoj, është trashëgimia më e thellë e një populli të vuajtur nën opresion dhe s'kupton dot se çfarë do thotë ngjyra, jo të kundërta. Po tash ne jetojmë në periudhë të dembelisë intelektuale. Edhe dembelia intelektuale e kompenzon mungesën e analizës me vlerësim të shpejt, imediat. Pra nëse, për shembull, ta marrim këtë të vitit 1991, analiza ime ka qenë e botuar, nuk ka qenë qëndrim politik, dhe është ende e lexueshme. Dhe ajo analizë thotë që çfarë do që të vendosin shqiptarët në fund, a të marrin zgjedhje apo mos marrin zgjedhje, do ta kenë gabim. Sepse pyetja, premisa ka qenë e gabueshme. Pyetja është aso kohë ka qenë e gabuar a të marrim pjesë ne në zgjedhje për zgjedhjet e Serbisë, që është të parlamentit federativ nëse mba, apo jo, ndërkohë që nuk elaborohej ato në çka insistoja aso kohë, që populli i cili jeton në gjendje të jashtëzakonshme nuk ka instrumente të marrjes pjesë në zgjedhje.
ti du të heqësh gjendjen e jashtëzakonshme, të vendosësh ligjin, edhe kjo ka reminiscenca edhe sot, gjithkund në botë, në, më thonë, pyetja a do të marrësh pjesë në zgjedhje apo jo, dhe çfarë do të të japësh si përgjigje, për shumë vende të botës është pyetje e gabueshme. Sepse nëse nuk i ke kushtet për pjesëmarrje në zgjedhje, çfarë do që të vendosësh do të jetë gabim. Në këtë sheku, jemi duke jetuar vitin e 18 të regresionit të demokracisë dhe lirive në botë. Pra, për 18 vjetë të resht, po ngushtohet hapsira e demokracisë dhe e lirisë në vendet gjithkund në botë, përfshirë edhe hapsiren në të cilën jetojmë. Dhe tash ne du të analizojmë nga aspekti i, më thonë, fillimisht du të jemi të sinqert me vetë vetën dhe të tjerët. Pra, nëse du të i thuash gjëra, du të i thuash ashtu si që ndijen, ashtu si që analizon, pa marë parasysh reperkusionet e tjera që të presin. E reperkusionet janë të mëdha në një ambient të prapë e përsëris të dëmbëlisë intelektuale, ku një fjali e Facebookut është më rëndësishme se sa një analizë apo një libër. Por këto e në rrisqet me të cilat do jetuar. Intelektualisht, ekziston një borç, sepse të menduarit dhe ligjerimi publik janë në momentin kur hynë dhe të gjithë ne hynë që marim pjesë në hapsirën publike, kemi jo vetëm borx ndaj të tjerëve për të shpjeguar ato që ne besojmë apo mendojmë, por fillimisht kemi borx ndaj vetvetes. Ne duhet jemi të hapur me vetveten në atë që mendojmë dhe besojmë. Ka një, le të themi, çarje midis qasjes së partisë së Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit sa i përket sot strategjisë me ndërkombëtarët? Po, Zonja Osmani nuk ka parti formalisht. Thonë, ajo në momentin kur është bërë presidente, duhet të hiqë të dorë, pra dhe ka hequr dorë nga drejtimi i partisë. Kjo është një obligim kushtetues i Kosovës. Zonja Osmani ka shprehur disa herë mendime që janë të ndryshme prej kryeministrit dhe prej qeverisë në përgjithësi për mënyrën se si duhet avancuar në procesin negociator dhe në shumicën e herave nuk ka pasur të drejtë, më thonë ka pasur drejtë shprehet, por mendimet nuk besoj se kanë qenë të mira dhe sugjerimet. Si është mundur që ky qëndrim vjen nga ty? Që përgjithsisht nuk tenton ta çosh në in extremis qëndrimin autonom apo nacionalist. Mund të thuhet sot që Albini i ka shkatruar marrëdhëniet me ndërkombëtarët apo jo? Unë nuk mendoj se kemi të bëjmë me prishje të marrëdhënieve apo shkatrim të marrëdhënieve. Kemi të bëjmë me cilësi të reja të marrëdhënieve bazuara me një analizë më kritike të gjendjes. Bashkësia ndërkombëtare në gjatë këti shekulli e ka humbur vizionin e vetë për Ballkanin në perëndimor dhe që nga 19 shtatori është zhvendosur vëmendja nga Iraku, Afganistani, lindja mesme, pastaj me luftën në Ukrajinë, Ukraina, Rusia, dhe sot jemi në një situatë ku kemi hyrë tashmë në luftë të ftohtë me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Dhe kjo do të jetë determinuesja politike, gjeopolitike e dekadave që vijnë. Në këso situate, ripërsëritja e formulave të vjetra për Ballkanin Perëndimor, ju keni perspektivë.